حي على الفلاح، حي على الفلاح. ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا اعتمادي إلا على الله. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، رجوع العبد الطائع إلى ربه كرجوع الولد إلى أحضان أمه. أيها الإخوة المؤمنون، الله يزب بسمتار صدن كديت مضروش متى الله جل شان وجل جلاله وندوسة نسلسينة كريمام تكشير تباسيس إسلام تكسوز دفيدة تفزيتوي جاميان توي دة تنباني لجرات تشكورتر. Tema e ligjëratës e cilën do të mundohem të shqelloj sot është e vërteta e sinqeritetit. Neve me ndihmën e Allahut Gjellëshanu e Gjellë Gjellëru, Zoti Gjellëshanu e Gjellë Gjellëru deshti dhe në udhëzoj në rrugën e tina. Falimderimet gjithmon i takojnë Allahut Gjellëshanu e Gjellë Gjellëru që jemi të udhëzumë dhe jemi të drejtum rrugës Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjellëru. Por gjithmon duhet ta kemi parasysh që duhet të mundohemi që gjatë jetës tonë të shkurt në këtë botë të mundohemi që të përfitojmë, po dhe të njëtën kohë të jetojmë me një sinceritet maksimal cilën e donë Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjellëru. Besimtarët e Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjellëru e kanë për obligim që t'jenë gjithmonë sinqert para Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjellëru, para shoqërisë, para familjes tyre dhe gjithmonë gjatë jetës tyre në shefësi dhe në haptasi t'jenë të sinqert. Çka do të thotë sinqeriteti? Na gjithmonë e kemi ndi këtë fjallë sinqert dhe mundohemi që çdo kush prej neve, kuna do që ti thosh, aje i sinqert të po pa qëtër, ma i sinqert se unë ku ka. Sinceriteti gjemat është një dhunti cilën Allahu Gjellëshanu Gjellëgjelluhu ja jep apo ja brymos në zemrat e çdo besimtari cilin e don Allahu dhe është razi ndaj tina. Qa është sinceriteti? Sinceriteti është pra që çdo besimtarin cilin e donë Allahu dhe është razi ndaj tina dhe është i kënaqur me ta, Zoti Gjellëshanu e Gjellëgjellëru në zemrën e tina e vullos sinceriteti. Edhe është kjo dhunti e Zoti Gjellëshanu e Gjellëgjellëru që gjithmonë ai i cilit Allahu ka desht dhe ja ka vullos këtë dhunti, atëherë ky gjithmonë jeton me këtë sinqeritet cilën Zoti Gjellëshanu e Gjellëgjellëru e ka dhënë. Edhe neve gjatë jetës tonë duhet të mundohemi që të mund të jetojmë gjithmonë dhe të jemi të sinqertë në gjithçka që jetojmë dhe punojmë. Ne falim namaz, ne bëjmë ibadet. Ku është sinqeriteti i jonë gjatë faljes namazit? Sa jemi të sinqertë që ato për e bojmë vetëm për hirë të Zotit Gjellëshanu e Gjellëgjellëru? Na agjerojmë Ramazanin,
sa imit sinqer që atë Ramazan të mos e lomosim, apo mos e prishim, apo mos ta damtojmë me ndonjë diçka tjetër, apo duke u mundu që tjerët thonë për neve se jemi të sinqert apo të ngjashëm. Na punojmë punë të ndryshme, jemi aktiv në shumë sfera të jetës tonë, jemi human. Atë humanizmin tonë, ku po e qojmë? Si po e drejtojmë humanizmin tonë? Filani është human, filani po e ndërton këto, filani po e bën ato. Për shka po e bën ato? Apo e bën taman për hir të Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelenu, apo po e bën për rian, për me thonë njerëzit se kjo e ka bo këtë punë? Interesant, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem për thotë Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu, tha jo Omer, o Omer, me sinceritetin tonë cilin të ka dhonë Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelenu, dhe me drejtsin tonë cilin të ka dhonë Allahu Gjeleshanu o Gjelegjelenu, a dinja Omer, se ti nëse ecësh me një rrugë, edhe është njëjtën rrugë të ecë shejtani alejhi lane, shejtani e ndron kahjen, zgjuzon me ecë me një rrugë me ty. Gjemot, ata cilët kanë sinceritet plot, ata duhet ta kenë se gjithmonë, parasysh se gjithmonë me ta jonë me laqët. Dhe largë këtyre gjithmonë jonë shejtanet alejhi mullane. Nëse donë që gjithmonë me qenë prezent në afër teje, me laqët dhe me shëqru gjithmonë me laqët, atëherë bëhu i sinqert në jetën tënde. Jeto me sinqeritetin cilën ta ka dhonë Zotë Gjeleshanu o Gjeleshanu, mësë mundo me prish. Se këtë sinqeritet na vesh na muj me kontrolu sa jemi të sinqert e Zotë Gjeleshanu o Gjeleshanu. Për ato, djetarë thojë se sinceriteti është dhuntia Allahut që as me laqët nuk arrin me e kuptu se sa është i sinqert që me e shenu sinceritetin ton, e as shejtanët nuk arrin me e kuptu se sa jemi të sinqert e për me e prish sinceritetin ton me Zotin Gjeleshanu o Gjeleshanu. Atëherë, nëse qenë ka kështu sinceriteti, atëherë çfar na duhet jemi në jetën tonë? A duhet ta kemi të lidhëm vetë vetën me Zotin Gjeleshanu o Gjeleshanu, edhe ti tregojmë vetës dhe shoqërisë dhe Zotit Gjeleshanu o Gjeleshanu, se vërtet se gjithçka që bëjmë, e bëjmë për hirë të Allahut, që Allahut tjetë i kënaqur ndaj neve, që Allahut na i pranoj vepra tona, punët e tona. E kemi një shembull me atë grua e cila morë pjesë në ndërtimin e një xhamie. Njëherë një mbret vendosi që ta ndërtoj një xhami, po vesh vetë ta ndërtoj atë xhami. I tha punëtorëve të vetë, tha qyre kur kush, tha më zgaboni me pranu, prej dikuj dërin ndim. Vesh une, tha ketë këtë xhami, sa po du tha me pas tha një shtëpin gjenet, që ka thonë pejgamberi alejhi salatu wassalam, men bena bejten lillahi, bena Allahu lehu bejten fil gjenet, ai që ja ndërton një shtëpi të Allahut, Allahut do t'ja ndërtoj ati një shtëpi në gjenet, edhe pas që mas një kohët gjatë tu punu ajo gjamia një gru e mërë një guri prej lartë dikund edhe e pru një guri aty edhe i lutja ata majsor qërë në tha ndonit që këtë pëjo në zguzojmë se në ka thonë ky kështu ashtu ngoneve se po kom qef me ndu që këtë guri që tu edhe unë bëdu mu konë pjesë marë se se ndin se do të shef mbreti juva pa aj që do të ndërton këtë gjami edhe kur u bitis gjamia po e shef mbreti dy shtëpia në gjennet. Edhe po i mura ta punëtorët e send, hej, kështë tha, po i shofë tha dy shtëpia në gjennet, kush është ai që ka kontribu këtu, këtë ligjëratë e kanë kaldu shumë o gjallarë, por veç një segment kësaj, po du me e marë. Dikur vendosën edhe kaldu, tha që kjo plakë, tha ka bo këtë punë, e ka pru, tha këtë guri këtu. Shka është ajo sekreti i ati guri? Sekreti i ati gurit, sekreti i ati angazhimi, është sinceriteti i asaj gruje që edhe ajo tjetë pjesëmarrëse në ndërtimin e xhamis. Jo sasia e ndërtimit xhamis. Ha? Jo sasia sa ka dhonë ai. Se na tash poshtimi, nëse bëjmë një ndim të vogël, apo një humanitet të vogël, tash dynjaja duhet me pa. A pa shë ki po fëlani,
e kish bo këto, e kish bo këto, ta shkejt na duhet me livdue, do të thonë që kjo e ka bo, se ka bo kërkush për e shpina. Sinceriteti i kësaj gruje, me një gur të vogël, po e siguron një shtëpin gjenet. A sa i madh është ai guri, shumë i vogël, sa e i madh është sinceriteti i asaj gruje për hirë të Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelenu. Në për këtë duhet të kapemi, për këto duhet të kemi parasysh, sa imit sinqert në vepra tona, në punte tona, në angazhime tona. Allahun Kuranin famlar tha, wa ma umiru illa li abudullahe mukhlisina lahuddin. Nuk janë urdhënuar robët e Allahut Gjeleshanu o Gjelegjelenu, besimtarët e Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelenu, për diçka tjetër për posë që ata, ta njofin, ti bojnë ibadet Allahut, me një ibadet plot dhe të sinqert para Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelenu, me një ibadet qka të sinqert para Allahut Gjeleshanu o Gjelegjelenu. Tash edhe ibadeti jon, ta ketat karakterin e përullshmëris, devotshmëris, këthimi të Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelenu, edhe vesh për Zotin Gjeleshanu o Gjelegjelenu tjetë kjo ibadet. Një ditë për ditëve për nga meri, një ditë për ditëve pas vdekjes për nga meri, alejhi salatu e salam, Ebu Bekri, për shëfë se për afrohet fundi jetës tina, e thire Othmani ibn Affani, radiallahu anhu, se duhet tishte pasars i Ebu Bekri, Omer ibn al-Khattabi, radiallahu anhu. Tha ja Omer, ja Othman, o Osman, tha po du me të vetë dishka. Qysh e njef, tha Omer ibn al-Khattabi. Edhe pse e njefte Ebu Bekri, radiallahu anhu, nështë e ma mirë se Othman ibn Affani, Omer ibn al-Khattabi, radiallahu anhu, tha po du tha me marë, tha qëndrimin ton, mendimin ton. Si e njef, tha Omerin. Tha, ja Ebu Bekër, o Ebu Bekër, tha, une tha, aqë sa kom mendim, tha, për Omerin, aqë ma tepër, tha, osh aqë sa kom une mendim. Aqë i sinqert osh Omerin, sa une sa mendoj që osh i sinqert, aj halo ma shumë osh i sinqert. Shqonit ashtë, eshapte për nga mejt, alej, sallatë vë sallam, qështë e kanë parapoj njëri tjetëri, dhe si e kanë vlerësu njëri tjetrin, dhe si janë konë shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, qysh ka pas mundësi Omer ibn al-Khattabi për një kohë shumë të shkurt me qelë Kudsin, me shliru Persien. A thu do të kish pas mundësi në tash me këtë sinceritetin ton plogësht edhe të lëdhëshëm me arrit të paktën sukseset minimale të ashabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Tash, a përshovni aj mangësia sinceritetit tonë, ku përna qonë? Se shka do që të bëjmë, po e bëjmë për të tjerët, nuk po e bëjmë për Allahun Gjeleshanu o Gjelegjelenu. Edhe atëherë kur po e bëjmë për të tjerët, edhe po e bëjmë për diçka tjetër, atëherë gjithmonë, por në shifën dështimet pas dështimet. Arritjet e sukseseve bëhen atëherë kur besimtarët e Allahun Gjeleshanu o Gjelegjelenu vrapojnë natë e ditë, për hirë të Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelenu, që Allahu t'i shpërblen, po dhe t'një të nko ato punë cilët i kanë bëti bëjnë për hirë të Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelenu, që ditën e kiametit kur do të takohemi, takohemi para Allahu Gjeleshanu o Gjelegjelenu, që Allahu t'jet i knaqën dhe neve, e jo që neve, sa do që të bëjmë prej veprave tona të mira, sa do që të kemi artë prej arteve cjeljeve tona, të mos sa kemi artin prej arteve të plotat sinceritetit cilët i donë Allahu Gjeleshanu o Gjelegjelenu. Dhe është Zoti Gjeleshanu o Gjelegjelenu që neve të përfitojmë gjatë jetës tonë dhe të mundohemi të këshymi se sa po jemi të sinqert, sa po bojmë për hirë të Zoti Gjeleshanu o Gjelegjelenu dhe sa po kontribojmë gjatë jetës kësaj dynjaje që Allahu tjetë i knaqën me neve dhe të nashpërblej Zoti Gjeleshanu o Gjelegjelenu me gjenetet e Allahu Gjeleshanu o Gjelegjelenu, po pa dyshim se nëse kemi sinceritet, nëse kemi angazhim, nëse kemi sinceritet plot, sigurisht se Zoti Gjeleshanu o Gjelegjelenu do të nashpërblen me të mirët e jetës kësaj bote, po të njëjtën kohë do të nashpërblen edhe me të mirët e jetës ahiretit. Wa kullu qawli hadha wastaghfirullah fa yasa'al mustaghfirin.